Dyndja automjete është në Vlorë, ndërsa fundjava dhe moti mirë ka bërë që me qindra automjete t'i drejtojnë qytetit në çdo orë. Vlora është futur tashmë në periudhën me fluksin e rritje, çdo muaj e më tepër të pushuesve si dhe turistëve, teksa rrugët e qytetit ndikuar edhe nga moti mirë janë të mbushur nga automjetet. Numri i lartë i tyre ka bërë që në çdo segment rrugor të Vlorës të qarkullohet me shpejtësi të ulët, teksa në shumë akse rrugore, kryesisht ato që të çojnë drejt Bregdetit, të vihet re trafiki rënduar i automjeteve. Sot në qytet gjen trafik të rënduar të automjeteve qysh në hyrje të tij, teksa vazhdon më pas përgjatë gjithë segmentit rrugor transballkanike, rrugës Kosova, Lungomare dhe aksit nacional Vlorë-Orikum. Në kohë normale për të përshkuar një segment rrugor me gjatësi 40 km, e cili nis nga hyrja e Vlorës deri në Orikum, të duhen diku tek 40 minuta për shkak të trafikut të rënduar përgjatë kësaj fundjave. Ky segment rrugor përshkohet në më tepër se 90 apo 120 minuta. Trafiki i rënduar i automjeteve ndikuar edhe nga fakti kësaj të shtune ditë pushimi, duke bërë që numri qytetarëve në Vlorë si rjedhoi edhe e motit të mirë, të dalin shëtitje duke përdorur automjetin e tyre. Fokusi sigurisht via bregdetare, kryesisht Lungomare, Radhima dhe Orikumi. Në ndim të lehtësimit të qarkullimit të rënduar të automjeteve, edhe policia e rendit si dhe ajo rrugore, por pa mundur të lehtësojnë situatën si rjedhoje fluksit të lartë të automjeteve.